Mirëdita. Gëzohem që shikohemi përsërish, jemi përsëri dhe kemi mundësi të bekohemi nga fjala e Zotit. Dhe siç kemi filluar prej kohësh, do të vazhdojmë me studimin nga kjo letër e mrekullueshme, letra e Romakëve. Më duhet ka pak i hon, ndoshta, por do të rregullohet ndoshta fonia e zërit. Shpresoj që dëgjoni apo. Mirë. Sot kemi arritur tek këto vargje që janë të shkruar dhe aty në monitor. Shikoni, jemi tek Romakët, kapitulli 4, vargje 13 dhe pjesa e parë e vargut 17. Si thua, këto vargje kanë lidhje. Edhe ka një temë të përgjithshme, kur u shpëtua Abrahami. Vazhdoi me vargjet e javës kaluar, kjo temë kur u shpëtua Abrahami. Por ishte pjesa e parë dhe sot do të shikojmë pjesën e dytë. Por ta filluar, do ta fillojmë me një histori që shumica prej nesh e din këtë histori, por ndoshta kemi edhe nevojë ta dëgjojmë edhe një herë. Është historia e Konstantinit dhe Dorontinës. Dorontina ishte vajza e vetme në një familje me 13 fëmijë. Duke përfshirë ata vetë, pra 12 vëllezër dhe Dorontina. Kur ajo u kërkua që të martohej nga një princ shumë larg, ishte shumë larg ai princi, të gjithë ishin kundër kësaj sepse ishte vajza e vetme dhe do të largohej shumë larg nga shtëpia dhe sidomos mamaja ishte kategorikisht kundër sepse ndoshta nuk do ta shikonte më vajzën e saj. Por vllai më i vogël me emrin Konstantin, që dëshironte ta bënte të lumtur motrën, ndërhyri dhe i bëri një premtim mamas. Që unë, sa herë ti të duash, unë do t'a kthej Dorontinën në shtëpi për vizitë. Në atë kohë, lëvizjet ishin më të vështira, nuk ishte mjete, ishte një histori pra në kohë tjetër. Edhe, mbas këtij premtimi, me qenë se ishte një premtim, mamaja ra dakord, edhe vëllezit bien dakord që Dorontina të martohet. Atje larg nuk ishin më kundërshtime. Por, me një herë mbas martesës, të 12 vëllezërit vritën në luftë për fshirë dhe Konstantinin. Ai kishte bërë një premtim, por tani ishte i vdekur. Mamaja në hidhërimin e saj nuk mund ta duronte humbjen e të 12 djemve, por përveç kësaj tani ajo kishte larg dhe vajzën që nuk mund ta shikonte dot më. Sepse djali i saj vogël kishte vdekur, ai që kishte premtuar që do ta sillte. Dhe ajo vajton. Dhe duke vajtuar vlonte zemrimi i saj për brenda, sepse ajo ishte detyruar të mallkonte djalin e saj që kishte premtuar të sillte vajzën. Por djali kishte vdekur. Dhe mallkon dhe djalin e saj të fundit, Konstantinin. Në këto moment, historia nga tregon që Konstantinin ngrihet nga varri. Dhe shkon tek Dorontina, atje ku ishte ajo martuar, e gjen atë duke kërcyr, ajo nuk dinte gjë që kishin vdekur të vëllezrit. Dhe Konstantini thot, do të vish me një herë me mua, do të kthehemi në shtëpi tek mamaja. Dhe e merë për gjithë natën, mbi kalin e ti, duke kaleruar, Dorontina vëre që Konstantini duket i lodhur, i përbaltur, me pluhur, dhe pyet si është puna, por ai thot që është nga rruga e gjatë, që jam i lodhur. Ajo nuk e dinte se ai tashmë kishte vdekur. Dhe historia na tregon që në momentin që arrin në shtëpi, Konstantini e lën tek dera e shtëpisë dhe i thot: "Mua më duhet të shkoj pak në kishë se kam punë." Dhe ai kthehet në varrin e tij dhe ai kthehet tek mamaja. Fundi historis, kur lexon këtë histori, pra është një histori që të gjithë kemi lexuar, të lë pa frymë kur të dy gratë shokohen duke kuptuar që Konstantini ishte ngritur nga të vdekurit për të mbajtur premtimin e tij, fjalën e dhënë. Ai kishte dhënë një fjalë. Dhe morali kësaj historie është që është një histori për ne shqiptarët, që shqiptarët do të ngrihen edhe nga varri për të mbajtur fjalën e tij, premtimin e tyre. Besën e tyre.
është një histori apo legend, ndoshta shumë e bukur, që tregon rëndësinë, sa rëndësi ka një premtim, kur bëm një premtim, kur ja bëm dikujt. Dhe kjo rëndësia e kësaj shkon përtej varrit, tregon kjo histori. Edhe në vdekje ky premtim duhet të mbahet. Sot në pasazhin tonë ne do të shikojmë një premtim që Perëndia i ka bërë të gjithë njerëzve. Do të shikojmë bukurinë e këtij premtimi. Por njëkohësisht do të shikojmë dhe sigurinë. Ku qëndron siguria e këtij premtimi? Që Perëndia i bëri Abrahamit dhe përmes Abrahamit gjithë njerëzve, gjithë pasardhjes së Abrahamit. Besoj që tashmë e keni hapur tek pasazhi juaj. Do ta lexojmë pasazhin, pastaj do të fillojmë me mësimet që mësojmë nga ky pasazh. Në fakt unë do të lexoj një përkthim që e kam bërë vetë, që është shumë afër originalit, por i kam përmbajtur fjalë për fjalë përkthimit. Ju mund të ndiqni në çfarë lloj përkthimi që keni në Biblat tuaja. Dhe ja çfarë shkruan apostulli Paul në këto vargje, pra nga Romakët 4:13-17. Sepse jo nëpërmjet ligjit i është bërë premtimi Abrahamit dhe pasardhjes së tij për të qenë trashëgimtar të botës, por nëpërmjet besimit. Sepse nëse janë trashëgimtar ata që janë nga ligji, besimi bëhet i kotë. Premtimi shfuqizohet. Sepse ligji prodhon zemrim, por ku nuk ka ligj, nuk ka shkelje. Prandaj trashëgimia është nga besimi. Në këtë mënyrë, ajo është nga hiri. Me qëllim që premtimi të jetë i siguruar për të gjithë pasardhjen, jo vetëm për atë që është nga ligji, por edhe nga besimi, për atë që është nga besimi i Abrahamit, që është ati i të gjithë neve. Sikurse është shkruar, atin e një shumice kombesh të kam bërë ty, për para ti që ai besoi. Perëndis, që u jep jetë të vdekurve dhe thret ato që nuk janë, sikur të ishin. Ky është pasazhi i sotëm. Dhe nga ky pasazh ne do të shikojmë dy aspekte të premtimit të Perëndis që ne japin siguri. Premtimi i Perëndis do të përmbushet në kohën e caktuar. Le të shikojmë këto dy aspekte. Aspekti i parë që do të shikojmë është ana negative e këtij premtimi. Ky premtim nuk do të përmbushet nëpërmjet ligjit. Është pjesa e parë e vargut 13. Vargu 13, nëse lexojmë të veçuar, shërben si një varg tem për vargjet që vijnë më poshtë, sepse në atë varg Pali jep si thua temën dhe pastaj në vargjet më poshtë e zbërthen këtë. Nuk është nga ligji. Deri tani në këtë kapitull 4 kemi parë që Pali po hedh poshtë një nga një idetë e gabuara ku mbështeteshin judejt për shpëtimin. Në fillim të vargut 4, nga vargjet 1-8, Pali hodhi poshtë veprat. Nuk janë veprat ato që na shpëtojnë. Dhe po të lexojmë në këto vargje, përmendën shumë herë veprat. Veprat nuk kanë vlerë në shpëtim. Në vargjet 9 dhe 12, që e pam nga java e kaluar, Pali hodhi poshtë rrethprerjen. Judejt mbashin fort tek rrethprerja. Por Pali argumentoi, nuk është rrethprerja ajo që na shpëton. Sot, në këto pasazh, Pali merret me ligjin. Ligjin e Perëndis. A mund të shpëtoj dikë ligji? Dhe nëse po, si e shpëton ligji një person? Premtimi që Zoti i bëri Abrahamit nuk ishte si pas ligjit. Nëse premtimi do të ishte si pas ligjit, atëherë ai do të ishte në një formë pak a shumë të tillë. Unë të premtoj nga ana ime që do të bekoj, do të shumoj, do të shtoj, por ti nga ana jote do të bësh këtë ose nuk do të bësh atë. Ligji ka kushte. Nëse do të ishe sipas ligjit, të dy palët kanë detyrime dhe kushte nga njëri tjetrit. Në këtë rast, Perëndia nuk mund të bënte të asgjë. Ai vetëm do të vëzhgonte se çfarë do të bënte Abrahami dhe çfarë do të bënim ne, dhe në bazë të asaj gjëje që ne do të bënim, ai ose do të na bekonte ose do të na dënonte. Ligji është i fokusuar tek ne, jo tek Zoti. Pra, ne sipas ligjit e kemi vetë në dorë
bekimin dhe mallkimin. Këtë thot ligji. Gjatë argumentimit të hedhjes poshtë të shpëtimit përmes ligjit, Pali në këto vargje ndryshon pak strategjinë në lidhje me javën e kaluar. Javën e kaluar, kur hodhi poshtë rreth prerjen, Pali theksoi argumentin e kohës. Kur u bë Abrahami, pra kur i dha premtimi Abrahamit, kur ishte i rreth prerë apo kur ishte i parreth prerë. Dhe Pali e përmendi këtë. Ndërsa këtu nuk e përmend drejt për drejt, e lën të nënkuptoj, por në një letër tjetër Pali e përmend drejt për drejt faktorin kohë në lidhje me ligjin, sepse premtimi Abrahamit i u dha në një kohë kur ligji u dha Abrahamit dhe ligji u dha përmes Mojsiut, përmes stërnipit të Abrahamit 430 vjet më vonë, thot tek letra e Galatasve, thot Pali. Nëse Pali do të përdorte faktorin kohë në këtë rast, argumentimi për ta hedhur ligjin poshtë sipas faktorit kohë është më i fortë se sa nga rrethprerja. Se rrethprerja Abrahamit ju dha po Abrahamit 15 vjet më vonë, kur Zoti premtoi Abrahamit që ti do të bekosh, mbas 15 vjetësh ju dha rrethprerja. Ndërsa ligji u dha 430 vjet më vonë. Ky argument është më i fortë, por Pali fokusohet tu tek pasojat që ka që sjell nëse ne mbështetemi tek ligji. Fokusohet më shumë tek rrjedhimet që sjell ligji. Dhe do të shikojmë. Nuk mund ta themi me siguri sepse Pali këtu nuk e përdor drejt për drejt këtë faktor, por ajo që shikojmë nga letra e Galatasve, ku përdor faktorin kopra, ku thotë që ligji erdhi 430 vjet më vonë, dhe nga kjo letër, fjalën ligj tek ajo letër Pali e përdor si ligjin në trajtën e shquar dhe nënkuptohet ligji Mojsiut, kurse këtu flet ligjin në përgjithësi, që është ligji që kemi parë tek kapitulli 2 vargu 15, që është ligji i shkruar në zemrat tona. Pra ligji për të gjithë njerëzit që kemi njohuri. Dhe ka një arsye kjo, sepse kishat në Galati kishin një shumicë hebraike, judaike dhe judejt, donin të impononin ligjin tek jo hebrejt ose tek jo judejt, dhe prandaj ndoshta aty i referohet specifikisht ligjit Mojsiut, ndërsa kishat në Rom është pak më vonë, kisha në Rom dhe balanca kishte filluar të lëvizte pak, kishte më shumë tani pagan ose më shumë jo hebrej në kish sa hebrejve. Ka më shumë kuptim që jo hebrejve të drejtohej me ligjin e përgjithshëm sa me ligjin e Mojsiut. Por nuk do të ndalemi shumë tek këtu sepse Pali përdorte, por Pali fokusohet tek pasojat e ligjit. Cilat janë pasojat që sjell mbështetja tek ligji? Do të shikojmë tre pasoja. Premtim pra nuk do të përmbushet përmes ligjit. Janë vargjet 13a, pjesa parë e këtij vargu që e lexuam, që thot premtimi për të qenë trashëgimtar i botës nuk e bë Abrahami dhe pasardhës së tij nëpërmjet ligjit. Pjesa parë. Dhe pasoja e parë që na thot Abrahami është që në vargun 14, pjesa parë e vargut, besimi bëhet i kotë kur mbështetemi në ligj. Sepse thot ai, nëse janë trashëgimtar ata që janë të ligjit, besimi bëhet i kotë. Kjo fjala bëhet i kotë, do të thotë edhe bosh, bëhet i zbrazur, ka kuptimin e humbjes së fuqisë së diçkaje. Është një fjalë që është përdorur dhe 5 herë të tjera nga Testamenti i Ri, dhe një varg i rëndësishëm është tek Filipianët 2:7, ku flitet për zbrazje në mënyrë vullnetare të Krishtit, quhet dhe kenosis, është fjala greke zbrazje, ku thuhet që Krishti e zbrazi veten e tij në mënyrë vullnetare duke marrë trajt shërbëtori e duke u bërë ngjashëm me njerëzit. Ai e zbrazi vullnetarisht veten e tij. Edhe ne kur mbështetemi në ligj, besimi ynë bëhet i tillë i kotë. Nuk ka më kuptim. Nuk na duhet më besimi, sepse kemi ligjin. Ligji dhe besimi janë të kundërta me njëra tjetrën. Janë si thosh dy anët e kundërta të një medalje. Nëse zgjedhim njërin anë, ana tjetër bie poshtë më një herë. Pra kjo është pasoja e parë, besimi bëhet i kotë. E dyta, vazhdojmë me vargun 14. Premtimi anulohet ose aty thuhet në përkthim tjetër ndoshta thuhet shfuqizohet. Premtimi shfuqizohet. Pra lind pyetja natyrshëm.
pse shfuqizohet premtimi? Përgjigja e kësaj është se nëse shpëtimi është i lidhur me parimet e ligjit, kjo do të thotë që një person në mënyrë të domosdoshme duhet që ta mbajë ligjin me qëllim që të marrë premtimin. Pra kjo do ta kishte bërë premtimin e Perëndis me kushte. Dhe kushtet do të varëshin nga sjellja jonë. Por tashmë nga kjo letër e mrekullueshme kemi parë në kapitullin 3, që thotë, kapitulli 3 vargu 10 thotë, nuk ka asnjë njeri të drejtë, as edhe një. Nuk ka asnjë që të kuptojë. Nuk ka asnjë që të kërkojë Perëndin. Të gjithë kanë dalë nga udha. Të gjithë janë bërë të padobishëm. Nuk ka asnjë që të bëjë të mirën. Automatikisht ligji na hedh poshtë të gjithëve, pa përjashtim. Keni një citim dhe tek buletinet tuaja nga Martin Lloyd Jones që thotë: ligj do të thotë dështim. Prandaj, nëse premtimi është përmes ligjit, kjo do të thotë që atë që Zoti na jep me dorën e djathtë, do të na e marrë prapë me dorën e majtë. Nuk do të kishte as pak premtim dhe nuk do të kishte asnjë vlerë çfarë do lloj premtimi nëse bazohet në ligj. Pra këto dy pasojat e para. Pasoja e tretë kur bazohemi në ligj. Pasoja e tretë është nga pjesa e parë e vargut 15. Ligji prodhon zemrim. Ligji prodhon zemrim. Ndërsa dy pasojat e para na tregojnë se çfarë personi nuk arrin përmes ligjit, pasoja e tretë na tregon se çfarë marrim nga ligji. Pra çfarë nuk arrim dot dhe çfarë na jep ligji? Na jep zemrim. Por natyrshëm ne mund të bëjmë pyetjen. Mos do thotë kjo që ligji është i keq, që nuk na duhet, mos Perëndia na dha një ligj të keq. Pali vetë e bën këtë pyetje pak më vonë, që do ta studiojmë kur të arrim në këtë pasazh, te kapitulli 7, vargu 7, Pali thotë: "Çfarë të themi, pra, se ligji është mëkat?" Dhe po aty Pali përgjigjet: "Kur mos qoftë. Mëkatin nuk do ta kisha njohur veçse se me anë të ligjit, sepse nuk do ta kisha njohur lakmin, po të mos më thoshte ligji mos lakmo." Dhe po në kapitullin 7, vargu 12, Pali thotë: "Ligji është i shenjtë dhe urdhërimi i shenjtë, i drejtë dhe i mirë." Ligji nuk është i keq. Por ligji nuk na shpëton dot. Por ta ilustruar është si pasqyra, kur shikojmë veten në pasqyrë. Nëse jemi të palar, pasqyra na tregon që kemi një problem në fytyrën tonë, por pasqyra nuk na lan dot, nuk na pastron. Thjesht na tregon se çfarë defekti kemi. I tillë është ligji. Nëse përballem me ligjin, ligji thotë e ke shkelur këtu, e ke shkelur atje. Por nuk na shpëton dot. Është tregus, na tregon që kemi nevojë për diçka tjetër. Dhe ligji prodhon zemrim. Fjala zemrim prodhon, kjo fjala prodhon, është një fjalë që ka kuptimin e diçkaje që zbret poshtë. Është zemrimi i Perëndis që zbret mbi të gjithë njerëzit, mbi të gjithë jo besimtarët. Edhe ne dikur kemi qenë objekt i zemrimit të Perëndis. Por në momentin që besuam, largohet zemrimi i Perëndis. Të gjithë njerëzit, nëse nuk kanë besuar te Krishti, pa përjashtim, fjala e Zotit shpall që janë objekt i zemrimit të Perëndis. Do t'ju tregoj një histori personale, është pak histori jo shumë e këndshme. Jo shumë kohë më parë, unë humba patentën time të makinës, sepse bëra një gabim. Hyra në një rrugicë, ishte rrugicë, hyra në një tabelë kundër. Si të shuhet në Shqipëri shumë, por ligji thotë mos hyj në kundër tabelë. Edhe ma morën patentën dhe do dilja në komision, edhe mendova se në shumicën e rasteve, pothuajse në shumicën e rasteve unë e ngas makinën mirë, në shumicën e rasteve përgjithësisht zbatoj rregulloren. Aksident nuk kam bërë asnjëherë deri tani, dhe kjo për hirin e Perëndis, jo për meritën time, është hiri Perëndis që më ka ruajtur. Edhe gjoba ka marrë shumë pak, 3 ose 4, dhe 2 nga ato e di që i ka marrë pa dijenin time. Thjesht ishte emri në sistem, siç ndodh duke ne kuptojmë mirë se çfarë do thotë. E kam marrë vetëm shumë vonë që kisha gjobë dhe kam vajtur, kam paguar, po mendova që këto ishin pluse shumë të mëdha, domethënë kur dila para komisionit kam një historik mirë.
Por kur dola para komisionit, komisioni nuk pyeti fare për se si e kisha ngarë makinën. Gjithë çështja ishte çfarë kisha bërë atë ditë që kisha shkel tabelën. Nuk u diskutua fare asnjë gjë tjetër. Vetëm kjo shkelje dhe dënimi ishte 6 muaj heqje patente. Edhe në fakt u mërzita. Dhe jo pa arsye, sepse po atë ditë, po njëri polic si më ndaloi mua atë në atë rrugicë, e pash 2-3 orë më vonë në një ponë të njëjtën rrugicë, pak më poshtë, ishte ndaluar para një makine që kishte parkuar gabim, në sens të kundërt, dhe kishte parkuar nga krau i kundërt. Pra kisha ecur në krah të kundërt dhe kishte parkuar dhe polici po rindi aty. Po priste për shoferin, kur vjen shoferi mbas 10 deri 15 minutash, shoferi thjesht nuk i fori fare policit, ndezi makinën dhe iku në krah të kundërt. Dhe polici u hoq me njan, as nuk qenë gjendje as ta çortonte, jo më të vepronte konform ligjit. Ai ishte një person që punonte tek prokuroria e përgjithshme dhe as nuk pyete për policë fare dhe hyri shkojnë në punë e tij. Edhe shikojnë pra dy standarde, i njëjtë i veprim, dy standarde të policisë, por nuk jemi këtu për të gjykuar policinë sepse dimë që ka vështirësi, por unë nga ana ime nuk kisha asnjë justifikim. Përpara komisionit që s'mund thoja që nuk e kam shkelur, kisha shkelur. Dhe ligji këtë thot, e ke mbajtur 99% ose 99.99, e ke shkelur një herë, do të marrësh dënimin. Dhe dënimi është i drejtë. Po në lidhje me ligjin e Perëndisë. Ky është ligj toksor, ka rëndësinë e vet, është i përkohshëm 6 muaj. Madje tani shkova një ditë që të regjistroja dhuratën, që të bani patentën gruaja. Dhe ishte shumë interesante sepse tek ai inspektori kur regjistrova një autoshkollë, momenti sa po mbaroi e pyeta unë për gjërat që do të bëja dhe ai hypi makinës dhe dy herë hyri në krah të kundërt. Në rrugë dy herë mori kthesën, hyri në rrugën e parë të kundërt dhe pastaj prapë kthyen në krah të kundërt. Dhe mendova me veten time, ky është inspektor, do të mësoj se si të zbaton rregulloren dhe ky është shkel dy herë. Po pastaj më kujtuaj shpreha që themi ne mos bëj si bëj unë, po bëj si them unë, edhe thash. Do ta regjistrojmë. Është, domethënë gjëra që ndodhin, por përpara ligjit nuk kemi justifikim. Le të shikojmë pak nga ligji i Zotit. Dhe mos ta shikojmë gjithë të 10 urdhërimet që është baza e ligjit të Zotit, por le të shikojmë vetëm urdhërimet që kanë të bëjnë me marrëdhënien midis njerëzve. Urdhërimi i parë që ka të bëjë marrëdhënien midis njerëzve është urdhërimi 5 që thotë ndero prindrit. Secili prej nesh leti përgjigjet vetë këtyre urdhërimeve, ndero prindrit, a e kemi bërë ne gjithmonë këtë gjë? Secili do të jap përgjigje për veten e tij. Urdhërimi i 6 thotë nuk do të vrasësh. Këtu të gjithë ne themi, ah, këtë e kemi zbatuar. Po thjesht të gjithë ne mund të themi që s'kemi vrarë njëri. Por çfarë thotë Jezusi tek predikimi në mal? Jezusi thotë, ju keni dëgjuar se u ka thënë të lashtëve mos vrisni. Dhe kushdo që vret, do t'i nënshtrohet gjyqit. Por unë po ju them, thot Jezusi, kushdo që zemrohet pa shkak kundër vëllait të tij, do t'i nënshtrohet gjyqit. Dhe kush i thot vëllait të vet raka, që do thot budalla, do t'i nënshtrohet zjarrit të gehenës. Mjafton një fjalë keqe dhe ne kemi shkelur këtë ligj. Sa fjalë të këqija kanë dalë nga goja jonë, sa herë mund të kemi thënë një personi budalla. Dhe kemi fjalë të tjera që mund të themi rrot, gomar, derr, qen, kafsh, idiot, debil dhe pastaj brezi i Sodom. Nëse dëgjojmë brezin e Sodom, përdorë një fjalor aq të ndyrë sa që shpeshherë të vjen dhe zor të dëgjosh. Pra, nëse themi një fjalë të keqe, kemi shkelur prapë të ligj. Urdhërimi 7, nuk do të bësh tradhti bashkëshortore. Përsëri Jezusi ngre standardin lart. Nëse mendon në mendjen tënde ke shkelur tradhtim bashkëshortor, thot. Urdhërimi 8, nuk do të vjedhësh. E kemi shkelur apo nuk e kemi shkelur? Secili të përgjigjet për veten e vet. Urdhërimi 9, nuk do të bësh dëshmi të rrem ose nuk do të gënjesh. Përsëri poshtë, bien poshtë. Urdhërimi 10, nuk do të lakmosh. Ky është dhe më i vështiri nga të gjithë. Sepse mjafton të përmend disa emra dhe ju kuptoni se çfarë do të thot. Nëse përmend iPhone 5, Samsung Galaxy, X5, Porsche, makina të mëdha, makina ose shtëpi të mëdha, vende ku njerëzit shkojnë me pushim në Dubai apo kështu,
të tjerët i bëjnë këto gjëra dhe çfarë na vjen në mendin ton momenti i parë? Do të kemi edhe ne si ai tjetër. Të kemi të fundit. Dënimi im nga ky komision ishte 6 muaj është i përkohshëm, por dënimi sipas ligjit të Zotit është i përjetshëm, i pa revokueshëm, i pa kthyeshëm, i pa apelueshëm. E vetmja gjë që fjala e Zotit na thot është që mos të shkojmë në atë gjyq. Siç thot Jezusi tek Gjoni 5:24. Ai që dëgjon fjalën time dhe beson atë që më ka dërguar, nuk vjen në gjyq, por ka kaluar nga vdekja në jetë. Vetëm në këtë mënyrë mund t'i arratisim këtij zemrimi të Perëndisë. Që është zemrimi i drejtë. Fundi i vargut 15 thot atje ku nuk ka ligj, nuk ka shkelje. Duke sikur Pali po thot nuk na duhet ligji, por nuk është kjo ajo që thot Pali. Pali po na thot që pa ligjin ne nuk e njohim mëkatin. Ligji, siç e lexuam në kapitullin 7 të kësaj letre, ai thot që mëkatin nuk do ta kisha njohur veç se me anë të ligjit. Pra ligji na tregon që kemi mëkat. Ligji na duhet na tregoj mëkatin. Nuk është se nuk na duhet. Këto janë pasojat e jetuarit sipas ligjit. Por le të shikojmë pra që premtimi nuk do të përmbushet përmes ligjit. Pasoja pjesa e dytë, pra është ajo që do të shikojmë nga sotmi është që premtimi do të përmbushet nëpërmjet drejtësisë së besimit. Është vargu 13 që tham shërben si varg tem, pjesa parë është lidhur me vargjet 14 dhe 15 dhe ka të bëjë me ligjin dhe pjesa e dytë e vargut lidhet me besim, me drejtësinë e besimit. Dhe fundi i vargut 13 Pali thot, por nëpërmjet drejtësisë së besimit. Pra, premtimi është dhënë nëpërmjet drejtësisë së besimit. Fjala por, më pëlqen shumë kur e lexoj në Bibël, është një por e fortë. Por, na duhet një gjë e tillë. Ka një rrugë tjetër. Kjo rrugë është e mbyllur, se thua kjo derë është e mbyllur, por ka një shteg tjetër. Një derë të ngushtë, një shteg të ngushtë, një derë të vogël, por është e sigurt. Është një derë e sigurt, shpëtimi është i sigurt. Tani, pari merret me anën pozitive të këtij argumentimi. Ligji nuk na çon dot tek Perëndia, por drejtësia e besimit. Edhe në këtë rast do të shikojmë tre pasoja që sjell besimi ose tre rrëdhime të besimit. E para, besimi vendos hirin, vargu 16a. Prandaj, trashëgimia është nëpërmjet besimit, në këtë mënyrë, ajo është nëpërmjet hirit. Besimi dhe hiri shkojnë bashk. Ashtu si dhe veprat dhe ligji shkojnë bashk, dhe besimi edhe hiri shkojnë bashk. Kur mendojmë për ligjin, me njëherë, mendja na shkon tek veprat. Çfarë bëjmë, çfarë nuk bëjmë. Është e lidhur. Po kështu, kur mendojmë besimin, me një herë, mendja na shkon tek hiri, tek dhurata e pamerituar e Perëndisë. Dhe një varg shumë i rëndësishëm, që po thuj se ne duhet atë dim përmëndësh, është që ju jeni të shpëtuar me anë të hirit në përmjet besimit dhe jo nga veprat, që të mos mburët askush. Besimi vendos hirin. Prandaj duhet kemi besimin, sepse kemi nevoj për hirin e Perëndisë. Kemi nevojë për dhuratën e pamerituar. Nuk do ta meritojmë asnjëherë shpëtimin. Nëse do të mbështetemi tek drejtësia jon, nëse do të mbështetemi tek ligji, të jetojmë sipas parimeve të ligjit. Kjo është e para. Besimi vendos hirin. E dyta, rrëdhoja e dytë kur jetojmë anë besimit. Besimi jep sigurinë e shpëtimit. Pjesa e dytë e vargut 16. Me qëllim që premtimi të jetë i siguruar. Siguria vjen nga vetë Perëndia, nga fjala e Perëndisë. Abrahami, si që shikojmë pak më poshtë, ishte modeli i tillë. Ai besoi tek Perëndia dhe Perëndia e shpëtoi, Perëndia e premtoi. Perëndia ka premtuar dhe do ta mbaj premtimin e tij. Bibla na e thot shumë qartë në shumë vende këtë. Tek Numrat 23:19, tek libri i Numrave 23:19, thuhet që Perëndia nuk është një njeri që mund të gënjej, as edhe birë njeriu që mund të pendohet. Kur ka thënë një gjë, nuk do ta bëj, ose kur ka
shpallur një gjë, a nuk do ta kryej? Kur Perëndia ka premtuar diçka, është e sigurt. Ai e ka thënë këtë dhe ai do ta bëjë. Dhe kjo gjë duhet ta çlirojë nga ajo barra rënd e dështimeve tona. Nga ajo barra kur ne dështojmë për të mbajtur ligjin gjatë gjithë kohës, në çdo moment, në çdo situatë. Dhe kjo do të na bëjë të jemi mirënjohës ndaj Perëndis, falënderues. Në çfarëdo situatë, sado e vështirë që mund të jetë. Tek Hebrejt 6:17-20. Hebrejt 6:17-20 thuhet kështu. Kështu, Perëndia duke dashur t'u tregoj trashëgimtarve të premtimit në mënyrë të qartë, pa lëkundshmërinë e vendimit të tij, vuri ndërmjetës betimin që më anë të dy gjërave të pandryshueshme, në të cilat është e pamundur që Perëndia të gënjej. Të kemi trimërim të madh ne, që kemi kërkuar stre duke u kapur nga shpresa që na u vu përpara. Kjo shpresë që ne kemi është si një spirancë e sigurt dhe e patundur, dhe që hyn deri në brendësinë e velit, ku ka hyrë Krishti si pararendës për ne, pasi u bë kryeprift në amshim si pas rendit të Melkisedekut. Perëndia i premtoi Abrahamit, i u betua Abrahamit, është e sigurt. Le të mbahemi fort tek premtimi i Perëndisë. Është një premtim pa kushte. Nuk është si ligji që vën kushte. Është pa kushte, sepse mbështetet tek Perëndia. Mbështetet tek premtimi i tij. Ashtu si ajo legjenda ose historia që lexuam që Konstantini e mbajti premtimin, e mbajti fjalën sepse kishte dhënë premtimin. Edhe ne le të mbahemi fort tek premtimi i Perëndis. Perëndi nuk do ta pengojë asnjë gjë që të mbajë premtimin e tij. Dhe rrjedhoja e tretë e besimit është që besimi hap derën e shpëtimit për çdo njeri. Dhe fundi vargut 16 dhe pjesa e parë e vargut 17. Pra, flet për Abrahamin, për të gjithë pasardhësit, thotë. Me qëllim që premtimi të jetë i siguruar për të gjithë pasardhësit, jo vetëm për atë që është nga ligji, por edhe nga besimi i Abrahamit, i cili është ati i të gjithë neve, si që është shkruar, unë të bëra atin e shumë komve, për para Perëndis që ai i besoi. Ftesa është për të gjithë pasardhësit e Abrahamit, jo pasardhësit nga ligji, pasardhësit nga mishi. Pasardhësit e Abrahamit janë të gjithë besimtarët. Abrahami është modeli i besimit, prandaj quhet ati i të gjithë neve. Është ati i të gjithë besimtarëve në mënyrën se si ai jetoi, duke u mbështetur tek Perëndia. Ai dështoi shumë herë, ai gaboi shumë herë, por u mbajt fort. Sepse është Perëndia ai që e mbajti. Ai që i kishte premtuar. Pra, e mira tjetër e besimit, kur jetojmë anë besimit. Jo vetëm që besimi vendos hirin, jo vetëm që besimi jep sigurinë e shpëtimit, është e hapur për të gjithë njerëzit. Ftesa është për të gjithë. Është një premtim pa kushte për të gjithë njerëzit. Të gjithë mund të hyjnë, ata që duan të hyjnë. Çdo premtim njerëzor është me kushte. Për shembull, qeveritë premtojnë të kujdesen për qytetarët e tyre. Është me kushte, është e kufizuar për qytetarët e tyre. Ose organizata të ndryshme. Japim benefite për ata që punojnë atë organizatë, por jo për tjerët që janë jashtë. Premtimi i Perëndis është për gjithë. Dhe për ta mbyllur, do ta mbyll me një pasazh tjetër, por tani që humba patente, po udhtoj më shumë autobus. Edhe po ka probleme edhe në autobus dhe kisha kohë që nuk udhtoja me autobus. Kisha shumë kohë. Edhe kisha dëgjuar, domethënë që autobusat kanë probleme, janë pis. Edhe një ditë isha në autobus dhe autobusi ishte mbushur plot. Duke parë njerëzit, më thënë, shikoja nga fytyrat e tyre të lodhura, njerëzit ishin të lodhur, me ato çantat shpeshherë nuk e di, disa mbajnë shumë çanta me vete, kanë nevoja, probleme të ndryshme, dukesh si të lodhur dhe për më tepër e kupton dhe nga era, nga aroma, kundërmojnë pak
shumë si shumë djersë. Dhe shikon kështu të lodhur dhe në ato momente isha i mërzitur që humba patente dhe përfundova në atë situatë, por më kujtua pastaj ke ungjit kur lexojmë që Jezusi pa turmat, i pa të lodhura, të shpëndara si dele pa bari dhe i erdhi keq për turmat, dhe në ato momente më erdhi keq për njerëzit duke i parë në atë gjendje. Që nuk do të jetë kështu. Ndoshta nuk e kanë dëgjuar lajmin e mirë, ose ndoshta e kanë dëgjuar ungjillin, por janë në punë të tyre. Dhe fillova të lutem për ata njerëz që ishin në autobus. Është një mënyrë që ne të dalim atje jashtë, të lutemi për njerëzit. Sepse kjo është ajo që Perëndia na thot neve. Predikoni fjalën dhe lutuni. Dhe më kujtua ftesa që Jezusi u bën të gjithë atyre që janë të lodhur, është tek është tek Mateu 11:28-29, mund të hapni aty ose mund të dëgjoni, e keni edhe në ekran. Dhe Jezusi u thot kështu njerëzve, të gjithë aty që janë të lodhur dhe të munduar: "Ejani tek unë, o të gjithë të munduar dhe të rënduar, dhe unë do t'ju çlodh. Merrni mbi vete zgjedhën time dhe mësoni nga unë, sepse unë jam zemërbut dhe i përulur nga zemra, dhe do të gjeni çlodhje për shpirtrat tuaja, sepse zgjedha ime është e butë dhe barra ime është e lehtë." Thirrja është për të gjithë njerëzit. Është për jo besimtarët që të shkojnë tek Jezusi, është dhe për ne besimtarët. Kur jemi të lodhur, të munduar, le të shkojmë tek Jezusi, le të marrim zgjedhjen e tij, sepse është e butë. Të gjejmë çlodhje për shpirtrat tanë, të gjejmë çlodhje për problemet tona. Sepse Perëndia premton, Jezusi premton, do t'ju jap çlodhje. Prandaj le të mendojmë për këtë premtim të mrekullueshëm të Zotit, që është i sigurt sepse mbështetet tek fjala e Perëndisë. Dhe le të mendojmë çfarë pasoja ose çfarë rrëdhimësh të mrekullueshme ka kur mbështetemi tek premtimi i Tij. Kur lëm jashtë veprat tona të ligjit, dorëzojmë barrat tona përpara Atij që na deshi aq shumë. Dhe Bibla thot, lafronet e Tij erdhi në tokë. Eci në ato rrugët plot pluhur, shëroj njerëz, shpëtoj, thirr ngritjet të vdekurit, dhe në fund fare, mori zemrimin e Perëndis për ne. U vendos në kryq për mëkatet tona. Kjo është bukuria e ungjillit, është një shkëmbim. Dorëzojmë mëkatet tek Jezusi e marrim faljen e mëkateve, marrim barrën e Tij që është e lehtë. Le të falenderojmë Perëndin dhe le të lutemi. Ati dashur Perëndi, bekuar qoftë emri i Zotit. Zoti dashur, kur mendojmë dashurinë tënde të mrekullueshme, Zot. Kur mendojmë Perëndi për jetësinë, kur mendojmë Zot që në këtë botë do të mundohemi shpeshherë me gjërat e kësaj bote dhe mendojmë që do të jemi përgjithmonë këtu Perëndi, jetojmë sikur gjithçka varet nga ne, kur në fakt Perëndi dashur gjithçka varet prej Teje. Të jemi njohës o Perëndi për lajmin e mrekullueshëm, për ungjillin e paqes Perëndi, që është për të gjithë njerëzit. Dhe lutemi Zot, na ndihmo Zot që të jetojmë çdo ditë në ungjillin e paqes. Na ndihmo Zot që çdo ditë Perëndi të gëzohemi edhe në situata të vështira, Zot. Sa do të pa kuptim ta mund të duken për ne, Perëndi. Por e dim, Zot, që Ti je aty me ne, siç ke premtuar në fjalën tënde të mrekullueshme. Dhe, Zot, Ti do të mbash barrat e gjithë secilit, Perëndi. Mjafton, Zot, që ne ta lëshojmë barrën tek Ty, Zot. Mjafton, Zot, që të heqim dorën nga drejtësia Jon. Mjafton, Zot, që të heqim dorën nga vetja Jon, Perëndi. Të falenderojmë Zot që ka një rrugë shpëtimi. Është një shteg i ngushtë Perëndi, është një derë e ngushtë, por është e sigurt Perëndi. Dhe gjitha kjo varet nga premtimi i Zotit dashur.
Ne të falenderojmë o Perëndi që na jep këtë mundësi për të mësuar nga fjalët e mrekullueshme dhe na jep mundësi për të mësuar dhe për të ndjerë dashurinë tënde. Lutemi, beko fjalën tënde dhe bëjë o Zot që të ecim përmes besimit. Çdo ditë e jetës sonë, çdo moment Perëndi, kemi nevojë për besimin Zot. Në emër të Çmuar të Birit tënd lutemi atë shenjtë. Amen.